Muzeu etnografik në qytetin e Durrësit është një kohësisht monument kulture i kategorisë së parë, i njohur dhe si banesa ku jetoi për disa vite aktori me origjinë shqiptare, Aleksandër Mojsiu. Objekti u dëmtua rënë nga tërmeti 26 nëndori 2019 dhe përfaqëson sot të vetmen shtëpi me çardhak të shekullit të 19 në Durrës. Megjithëse në nevojë emergjente për restaurim, ndërtesa ka mbetur në ullkryq si pasojë e një çështje pronësie. I vetmi muze etnografik në Durrës, njëkohësisht me kujtimet e Aleksandër Mojsiut, nuk ka përfituar ende asgjë nga grantet e rindërtimit dhe prej disa vitesh objekti i është rikthyer pronarve. Nga ana tjetër, ai shërben si muze bashkiak dhe ka statusi monument kulture, duke lënë në ullkryq fatin e ndërtesës që administrohet nga shteti. Ky është një prej 10 shembujve të prekshëm që tregojnë se ende në vendin ton problemet që lidhen me pronësinë e monumenteve të kulturës nuk janë zgjidhur, duke i bërë edhe më të vështira proceset e restaurimit të tyre. Bazilika paleokristiane e Gjurica i gjendet gjithashtu në Durrës dhe është një shembull tjetër i monumentit të kulturës i kategorisë së parë, që mendohet të jetë ndërtuar në shekullin e 5 dhe 6 të erës sonë. Gjurmët e kishës, elementëve arkitektonik monumental ruhen edhe sot, por për monumentin që është zbuluar në tokat e banorëve ende nuk është gjetur zgjidhje për çështjen e pronësisë së tokës.